përshëndetjen njerë. Sot vazhdojmë një video të rej. Jemi në Pogradec, në vend lindjen e Lazgushit. Dhe tash ju lëm disa pamje nga liçeni i Pogradecit. Tash sa kemi hy në qytetin e Pogradecit. Dhe tash vazhdoj me disa pamje nga qyteti i Pogradecit. Njës kjo është hoteli me pamje nga liçeni. Tash kur ty një dhoni o tregoj dhe dhoni. Që hyrja liftet. Njërës nga hoteli dalim në liçenin. Njërës. Ja liçeni. Njerës, pasi që morëm dhomë tek hoteli, tash po shkojmë tek jo kafja për të pirë kafe ose në ndonjë lëngë. Pamje shumë të bukura nga liçeni. Shikone të gjithë liçeni. Njerës jemi ullur të ky kafiqe dhe unë me vlaun kemi porosit akullore dhe tash po presim të na i bin. Njerës tash sa na i trunë akullore. Tek dhomat e hotelit. Kjo është dhoma. Edhe ta shohim se çfarë pamje ka në balkon. Njerës, kjo është pamja nga balkoni i dhomës tonë. Një pamje shumë e bukur. Njerës, ne sa po zgjuam, edhe tash është mëngjes, është dyta e dytë këtu në Pogradec, edhe tash jemi të shku më angër mëngjes. Tani pas mëngjesit dhe kafes së mëngjesit, jemi nisur për të shkuar në Drilon, të hamë një dreg dhe të shikojmë bukuritë e Drilonit. Shihemi pas pak. Njerës tash sa kemi mbrit e Driloni dhe po ecim të shikojmë se çfarë ka. Ty tregoj edhe juve disa pjesë. Thank you.
e shumë të bukura nga liçeni. Njerë, këtu jemi me një restoran tek Driloni. Qenë ka shumë bukur. Këtu edhe doranti. Tash nga Driloni jemi duke shkuar në Tushemishtë për të ngrënë drekë. Shihemi atje. Pasi që hangrëm drekë në Tushemishtë, tash po vazhdojmë për të shkuar në Ohër dhe për të pirë një kafe atje. Subscribe! Njerës tash kemi mbri në Ohër edhe po zbresim poshtë për të pirë një kafe dhe për të nisur për në Shkupë. Njerës mritëm të kjo kafja dhe tash jemi duke hyrë. Kur të hymë, do t'ju tregoj pamjen e liçenit të Ohrit. Shihemi. Të dashur njerës, ne po kthehemi në Shkup, ishte një shëtitje ty ditore në Pogradec. Ju lutem bëna një like dhe subscribe, sepse na duen dhe pak subscribe. Shihemi në video me radhës!